Në lajme ndër të tjera do të ndiqni pësojnë rritjet e menjëhershme rastet e reja me COVID-19 nëse një ditë më parë ishte vetëm një rast në 24 orët e fundit janë regjistruar 15 rastet e reja. Instat ka raportuar një tendencë rëndëse të vdekjeve në 3 muajin e parë të këtij viti, mësoj se shkaku është izolimi nga COVID-19. Aleanca për teatrin sot shënon protestën e dytë për rrëzimin e qeverisë. Protesta ka kthyer postobllogjet e policisë në gjirokastër të Belen dhe Përmet. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga Epi Plodekor. Ju përshëndes të nderuar teleshikues televizionin Kanal 7, jemi në edicionin informativ. Pasojnë rritjet e menjëhershme rastet e reja me COVID-19, nëse një ditë më parë ishte vetëm një rast, në 24 orët e fundit janë regjistruar 15 rastet e reja, 13 prej të cilave në Durrës. Ju bëjmë dije të dhënat e 24 orëve të fundit të situatës COVID-19 në vendin tonë. Situata epidemiologjike në vend paraqitet e qëndrueshme, mbështetur në identifikimin e rasteve të reja, në hetimin aktiv, si dhe në numrin e rasteve të hospitalizuara. Gjatë 24 orëve të fundit janë testuar 186 qytetarë, si të dyshuar të prekur me COVID-19 dhe kanë rezultuar pozitiv 15 prej tyre. Shpërndarja gjeografike vijon si më poshtë. 13 raste nga Durrësi, 1 Tiranë, 1 Shkodër. Të gjithë rastet e konfirmuara janë kontakte të personave të rezultuar më parë pozitiv. Të shëruar janë 16 qytetarë. Në spitalin infektiv, gjendja vijon të mbetet e njëjtë, 15 janë pacientët e hospitalizuar, 3 prej tyre në terapi intensive. Deri më sot janë konfirmuar pozitiv me COVID-19 në vendin tonë 964 qytetarë, 79% të cilëve janë të shëruar. Në vendin tonë aktualisht janë 175 persona aktiv me COVID-19, kryesisht në Tiranë, Durrës, Krujë, Shkodër. Nga fillimi i epidemisë, deri më sot janë kryer mbi 13.000 testime molekulare dhe serologjike. Deri tani, mbi 1.000 testime serologjike janë kryer në personelin shëndetësor me një pozitivitet rreth 8%. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale fton qytetarët të jenë të kujdesshëm, të zbatojnë masat e vendosura. Për çdo shenjë klinike, lutemi kontaktoni në linjën unike të urgjencës kombëtare 127. Për informacione të tjera rreth COVID-19 për këshillim psikologjik, keni në dispozicion linjën e gjelbër 0800 40 40. Faleminderit. Instat ka raportuar një tendencë rëndëse të vdekjeve në 3 muajorin e parë të këtij viti, mësoj se shkaku ka qenë izolimi nga COVID-19. Instat ka raportuar paraprakisht një tendencë rëndëse të vdekjeve në 3 muajorin e parë të vitit në raport me të një periudhë të një viti më parë. Sipas treguesve demografik të publikuara sot nga Instat, 6.115 persona humbën jetën në janar-mars në krahasim me 6.361. Në 3 muajin e parë 2019 me një rënje 4% ose 246 jetë të humbura më pak. Këto janë të dhëna paraprake dhe Instat mohon se do i rivlerësojnë në të ardhmen për shkak të vështirësisë së mbledhjes së informacionit nga situata e COVID-19. Përgjithsisht 3 muajor i parë ka një numër më të lartë të vdekjes në raport me periudhat e tjera, që nga mjekët shpjegohet me faktin se i ftohti ulu imunitetin dhe kjo çon humbjen e jetës së personave të dobët, sidomos të moshuarve. Por të dhënat e Instat tregojnë se në 3 muajorin e parë të 2020-s numri i vdekjeve ka qenë më i ulët në 4 vitet e fundit për të njëjtën periudhë kohore. Rekordi është shënuar në 3 muajt e parë të 2017-s me 6.791 vdekje. Mjekët pohojnë se një arsye e rënies së vdekjeve mund të lidhet me faktin që izolimi ka bllokuar edhe gripin sezonal. Nga ana tjetër, individët duke qëndruar në izolim dhe të shkëputur nga puna, kanë qenë të prirur për më pak infarkte dhe goditje të tjera në tru. Thonë specialistët, edhe të kurja e popullsisë është një tjetër faktor. Mesatarisht në 3 muajorin e parë të 2020-s kanë humbur jetën 67 persona në ditë, nga rreth 70 persona në janar-mars 2019 dhe 75 persona në 2017, kur është shënuar dhe numri më i lartë i vdekjeve.
Por Instat thekson publikimin se numri lindjeve dhe vdekjeve gjatë 3 muajit të parë të 2020-s mund të mos reflektojë realitetin pasi për shkak të situatës së COVID-19, mos raportime në zyrat e gjendjeve civile në të gjithë Shqipërinë për numrin e lindjeve dhe vdekjeve mund të mos jenë reflektuar në regjistrat përkatës, kësaj të dhënat jenë objekt të rishikimi gjatë 3 muajit të dytë të 2020-s dhe do të rivlerësohen. Sipas të rrethjeve, rënja më e madhe është shënuar në Shkodër, Durrës dhe Dibër, ndërsa Tirana ka shënuar të kurrën më të lehtë. Vetëm në Korçë janë raportuar rritje të vdekjeve. 3 muaj i parë të 2020-s përkon me përhapjen e pandemisë të COVID-19 që kulmoi në muajin mars-aprill, po për fat të mirë Shqipëria ka pasur një numër të ulur vdekjesh të raportuara nga kjo sëmundje, ndryshe nga shteti fqinj Italia. Deri tani janë raportuar 31 humbje jete nga COVID-19. Aleanca për teatrin sot shënon protestën e dytë për rëzimin e qeverisë. Protesta ka kthyer postobllogjet e policisë në Gjirokastër, Tepelen dhe Përmet. Protesta e thirrur në rreth orës 17 të ditës së sotme në kryeqytet ka ngritur policinë vendore të qarkut të Gjirokastrës në disa pika kontrolli, si në daljet e qytetit Gjirokastrës, Tepelenës dhe Përmetit, ku ushtrohet një kontroll i imtësishëm i të gjitha automjeteve që lëvizin drejt kryeqytetit, duke i pyetur për destinacionin final ku ata duhet të shkojnë. Ndërkohë, sipas burimeve nga partitë opozitare në qarkun e Gjirokastrës, nuk ka një organizim për sa i përket protestës që do të zhvillohet në kryeqytet. Dita e sotme, Aleanca për mbrojtjen e teatrit do të zhvillojë protestën e dytë pas shembjes së godinës në një kauz të re, rrëzimin e qeverisë. Pas një ditë pauze, kjo me respekt të besimtarëve musliman pasi marta për komin natën e katrit, Aleanca do të zbresë në bulevard Dëshmor te komi përballë Ministrisë së Brendshme. Në Gjirokastër, Tepelen dhe Përmet janë rishfaqur sërish postobllogjet të policisë, të cilët kalojnë në si çdo automjet që kalon dhe është nisur drejt Tiranës. Burimet konfirmuara thon për televizionin kanë arsyet se nga partitë opozitare PD dhe LSI në këto zona nuk ka organizim për të bërë pjesë e protestës. Ana tjetër mësohet se ashtu si kurse edhe në protestat e kaluara do të jetë dhe opozita me kryedemokratin Lulzim Basha dhe kryetaren e LSI-s Monika Kryemadhi. Këto të fundit zotuan se do të mbronin godinën në trupat e tyre, por me një premtim të tillë nuk arritën që ta mbanin. Për këtë arsye bashkuan krah aktivistët tash me qëllim të përbashkët të rrëzojmë qeverinë Rama. Protesta e kaluar u mbajt në orën 16:30 dhe zgjati për 2 orë, ku nuk munguan disa incidente të vogla, por që të rësin e saj u karakterizuan me qetësi. Përqendrohemi në këto momente në zhvillimin më të fundit që vjen nga rajoni dhe bota. Që nga fillimi i përhapjes së virusit në Francë janë regjistruar 28.022 vdekje, ndërsa numri të infektuar është 143.427, prej të cilëve 524 janë regjistruar në 24 orë të fundit. Ministri i Shëndetësisë francez Jean-Remy Solomon thekson se kjo dëshmon që bllokimin e masat distancimit social për javën me radhë në Francë jap efektin e tyre. Janë regjistruar 140 raste të reja të vdekjeve, që është një rritje prej 9 vdekje në krahasim me një ditë paraprake. Në përgjithshëm i vdekje nga Covid në spitale ishte 17.714, ndërsa shtëpitë e pleqjve kanë ndëruar jetë 10.308 persona. Që nga fillimi i përhapjes së virusit në Francë janë regjistruar 28.022 vdekje. Numri pacientë të hospitalizuar qëndron në 18.468, duke regjistruar një rënje prej 547 pacientë. Numri pacientëve në kurt intensive është 1.894, që është një rënje me 104 në krahasim me një ditë më parë. Përkundër është përsisë së virus, shumica e njerëzve pësojnë simptoma të buta dhe shërohen, që nga fillim përhapjes së virusit në Francë janë shëruar 62.563 persona nga COVID-19. Pasi për herë të parë u shfaqën në dhjetorin e kaluar në Wuhan të Kinës, ku virusi është përhapur në mbar botën, ndërsa Organizata Botërore e Shëndetësisë shpërthimin e ka shpallur pandemi globale. I dërguari i posaçëm Organizatës Botërore të Shëndetit për COVID-19 tha të martë se koronavirusi do të jetë një kërcënim i vazhdueshëm derisa të gjendet një vaksinë ose një trajtim i besueshëm. Në intervistë transmetuar në britanike Sky News, David Nabarro tha se kjo do të thotë se botës do t'i duhet të mësojë se si të jetojë me të. Koronavirusi shkakton sëmundje COVID-19. Nabarro tha se ndërsa bota është e përqendruar në një vaksinë dhe ka shenja premtuese, OBSH beson te një vaksinë që do të jetë e disponueshme pasi minimumi për 1 vit e gjysmë deri në 2 vite e gjysmë. Ai tha se rregullore distancim fizik dhe masat mbrojtëse duhet të ndiqen për një kohë shumë të gjatë. Zoti Nabarro tha se kjo nuk do të thotë se jeta duhet të ndalet. Ai vuri në duke vendet që po mbajnë masa mbrojtëse ndërsa njerëzit shkojnë në punë të tyre si Singapuri, Gjermania, Korea e Jugut dhe disa vende të tjera në zhvillim. Ai tha se ekziston dhe viruse të tjera që kanë kërcënim të vazhdueshëm, duke shtuar HIV, virusi i shkakton SIDA, i ka detyruar njerëzit të ndryshojnë sjelljen e tyre. Zoti Nabarro tha se çelësi për të marrë në koronavirusin do të ishte zvogëlimi i rastet të infeksionit në anë të testeve, gjurmimit dhe procedimin të kontaktit. Zoti Nabarro tha se
duhet perceptuar drejt shëndetit publik, që do të thotë të jesh në gjendje të mbrosh kundër këtij virusi, duke qenë në gjendje të gjesh shpejt njerëzit me sëmundjen, duke bërë dorë testet dhe pastaj të izolosh ata dhe vetëm më pas ekonomia do të jetë në gjendje të vazhdojë. Disa antarë të partisë në pushtet të presidentit francez Emmanuel Macron kanë njoftuar për formimin e një partie të re. Kjo ka ndikuar në humbjen e shumicës së partisë së Macron në parlament dhe rritjes së presionit për më shumë politika të krahut të majt. 7 ligjvënës janë larguar nga partia e Macron për formuar grupin Ekologjia, Demokracia, Solidariteti, i cili do të ketë 17 deputet në parlament. Kjo nuk kuptoi që partia e Macronit ka vetëm 288 deputet, një më pak se sa shumica absolute, derisa kjo shifër shumë ulët në krahasim me 314 ulse, sa kishte përpara se presidenti francez të shkruante rrugën e tij politike në vitin 2017. Presioni nga ekzekutivi, partia dhe grupi kanë qenë të tilla që na është dashur të bëjmë njoftim publik, ka thënë një përpjesëmarrëse të larguar. Partia e Macron verse është përballur me të kaluarën në kritika, pasi ligjvënësit e partisë së tij nuk janë pajtuar me vendimarrjet e tij dhe politikat pro-biznesnore. Rikthen detyrë kryeministri rus Mikhail Mitsotakis fitoi betejën me koronavirusin. Lajmi u bë ditur nga kryeministri zyrtar. Dekreti nënshkruar nga presidenti Vladimir Putin botuar në faqen internet të Kremlit anulon akt vendimin e tij të mëparshëm, të cilin zvendës kryeministri Andrei Burzolov shëmëruar ushtrues detyre për shkak të sëmundjes së Mitsotakit. Mitsotakis njofton në 30 prill se ishte prekur nga COVID-19. Ai ka zhvilluar disa takime online me qeverinë e tij gjatë qëndrimit në spital. Të marrë në autoritet në Rusi thanë se kanë regjistruar dhe 9263 raste të reja me koronavirus, të cilat e rrisin në 29941 numrin e përgjithshëm të infektuarve në këtë vend. Shifra për 24 orët e fundit është në 10.000 për të 4 ditë me radhë. Për pjesën më të madhe të muajit maj, numri ditorit infektuar në Rusi ka qenë mbi 10.000, ndërsa numri të vdekur në 24 orë shkon në 115. Duke lënë pas zhvillime nga rajonet e bota, përqendrohemi sërish me informacion në vend dhe fokusohemi tek fusha e sportit. Kanë mbritur rezultatet e tamponëve për 13 lojtarët e ekipit të luftëtarit, të 13 tamponëve dolën negative. Një lajm i mirë ka ardhur në mbrëmjen e dieshme për 13 lojtarë të luftëtarë të cilët kanë bërë tamponin të hënën përpara se të nisin stërvitjen. Burimet sigurta bëjmë dije se në orën 21:30 të mbrëmjes kanë ardhur përgjigje në laboratori Institutit të Shëndetit Publik në Tiranë dhe të gjithë futbollistët kanë kaluar në rezultat negativ. Kësaj të luftari jo vetëm mund të marrin frymëlirisht pasi testimi që u bë. Skuadra gjirogastrike ka në përbërje futbollistë nga Tirana, Durrësi, Shkodra e të tjerë, të cilët janë konsideruar si zona të kuqe të përhapjes së koronavirusit. Luftari është klubi vetëm shqiptar ku deri tani janë bërë tamponët. Gjithsesi përpara se ekipet të rinisin stërvitjen, FSHF dhe Ministria e Shëndetësisë rënë dakord që ky nuk do të jetë një kusht, pasi do të kontrolloheshin vetëm ata që kishin simptoma të virusit. Meqense ne jemi në zonë e gjelbër, kemi dhe sportista të ardhur nga zona të tjera të kuqa, si nga Shkodra, nga Durrësi, nga Tirana, dhe për të qenë sa më korrekt dhe për të mos patur probleme nga kjo epidemi, ne na janë afruar kujdesi i epidemiologjisë i spitalit për të kryer testimet, tamponet e nevojshme para se të fillojë stërvitja. Situata nuk do jetë e lehtë, do jetë e vështirë. Unë dje kam parë dhe gazetën, kam parë dhe disa ndeshje të ekipit gjerman që e zhvilluar kampionatit dhe ati ka patur shumë probleme, shumë dëmtime. Duke llogaritur se ku ndodhet Gjermania me ne, do kemi shumë probleme edhe ne gjatë fillimit të kampionatit. Përqendrohemi këto momente tek parashikimi i moti ku grafika në një me motin për 3 ditët në vijim.
Me parashikimin e modit e kemi mbyllur këtë edicion informativ, unë lë shoqërinë e programit vim bashkë, mirupafshim. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga Epi Plot Dekor.